Kryeministri Christian Mickoski në mënyrë të drejtë për drejtë akuzon qeverinë e kaluar për krim të madh dhe keqpërdorim parash. Në intervistën për Focus thotë se ka indikacione dhe prova për krim epik dhe keqpërdorim të madh parash në disa institucione nga ana e qeverisë së kaluar të LSDM-s dhe BDI-s. Nëse keni një deficit prej disa miliard denarësh, që është më shumë se 80 milion euro për të paguar pensionet të rregullta dhe kur të shihni në disa institucione të tjera ku financohen projekte të caktuara që ishin thelbësore dhe të rëndësishme për BDI-n, por edhe për LSDM-n, atëherë vini në përfundimin se dikush këtu me vetë dije ka keq përdorur buxhetin. Nëse jeni duke bërë një projekt me rëndësi kapitale, siç është Heku Rudha për në Bullgari, dhe nëse ai projekt përfundon në rrugë pa dalje dhe në mes të tunelit, nuk është normale. Që nga marrja e pushtetit dhe kryeministri Mickoski, por edhe të gjithë ministrat e tjerë vazhdimisht flasin se në periudhën e qeverisjes së LSDM-s dhe BDI-s ka pasur krim të madh, se në buxhet mungojnë para dhe se nuk ka pasur projekte. Nëse Mickoski dhe ministrat kanë prova për krim të kryer, parashtrohet pyetja se pse deri më tani nuk i kanë dorëzuar ato prova deri te organet kompetente që duhet ta hetojnë atë krim. Tani për tani e vetmja gjë që po ndodh janë akuzat e ndërsjella mes pushtetit dhe opozitës. LSDM sot foli edhe për akuzat për Heku Rudhën. Ditë më parë, Ministria e Financave tha se parat për Heku Rudhën për në Bullgari nuk mund të riorientohen, por VMRO DPMN-ja dje kërkoi që ato mjete të shkojnë për Heku Rudhën drejt Greqisë. Pasi kuptuan se parat nuk mund të riorientohen dhe se projekti është nën monitorim dhe kontrol të plot të BE-s, VMRO DPMN-ja gjoja zbulon ndonjë krim dhe mjete të harxhuara kot. Halli i tyre është që ata nuk mund të shijojnë mjaltin për shkak se ato projekte janë nën monitorim ndërkombëtar. Mickoski në intervistë e akuzoi ashpër edhe BDI-n, duke i komentuar nismat për parimin fituesi me fituesin, duke shtuar se ka sjellje të papërgjegjshme dhe se është kërcënim për stabilitetin e Maqedonisë si shtet.